Rrëth 860 nxënësit e shkollës Ismail Uma në Lipjan që e vjojmë simje në dy ndërime, sot nuk do të mund të dalin në oborin e shkollës. Kjo, pasi uji i dal nga lumi i shtratit Sitnica, ua ka pushtuar hapsirat e jashtme. Driton Sadiku, drejtori shkollës, thot se probleme me vërshimet ka saher që Sitnica del nga shtrati. Fillimisht problemi i sasisë të madhe të ujit që gjendet në oborin e shkollës është pikërisht mos rregullimi i shtratit të lumit Sitnic. Dhe për shkak të rreshtave atmosferike të mëdha, gjatë prurjeve të lumit të vjen edhe sasia e madhe ujit, e cila depërton edhe në oborin e shkollës. Drejtori, a është humbur mësimi sot? Po, procesi mësimor për fat mirë është zhvilluar. Për faktin se shkolla ka dy hymje, cilat janë alternuese njëna me tjetrën, dhe për shkak pamundësisë shfrytëzimit të hymjes kryesore, ne kemi adresuar ose kemi njoftuar nxënësit që të vinë hymjen e dytë, e cila është e rregulluar që po e shihni me zhavar, për me mund të funksionojë për ditën e sotme mësimi normalisht. Drejtora, janë marrë gjitha masat që nxënësit mos me pas kontakt me ujë? Patyshim se po. Naqysh nga dita e djeshme, kërë ka qenë ditë vikendi, kemi kontaktu me gjithë punëtor teknik tonë dhe imi konë vazhdimisht duke për cilë situatën se si për rrjedhë dhe apo të rriqet ujë. Kështu që qysh në orë të hershme të mëngjesi sot, kemi angazhu edhe mësimdhënës edhe punëtor teknik që t'jenë në vend gjarës dhe t'i orientojnë zënësit që t'vinë prej në këtë hymje. Nonën tjetër, punëtor teknik janë gjithë në gjendje gatishmërie dhe qasja në shkollë është këtë pjesë në këtë mënyrë që nxënësit mos të kenë kontakt me ujin, sepse dimë që kjo ujë që vjen është ujë i ndotur dhe mund me pas pasojat më vonshme. Drejtori i arsimit në kuvendin komunal të Lipjanit Rasim Hasani fajson qeverisjen e kaluar për ndërtimin e shkollës në vend të gabuar. Shkolla është ndërtuar me një lokacion i cili është shumë i ulët, është në nivel të Sitnicës. Dhe në këto rrjedhat e tashme ku gjithë se cili mundohet me kry vetëm punën e vetë dhe nuk mendon për të mirën e shoqënis, mbyllen lumenjt dhe ta shtrati Sitnicës del prej shtratit dhe e bllokon plotësisht hymje në atë shkollë. Ai vend nuk ka qenë i sigurt për ndërtimin e shkollës, është vend i olt, është vend i mbushun dhe asnjë kriter sa i përket sigurisë edhe infrastrukturore nuk ka ekzistuar që ajo shkollë ndërtohet në atë vend. Ne po mirëmi me pasojat, sigurisht që qeverisja kaluame e ka ndërtuar, mirë po ne duhet mirëmi me pasojat e atij vendimi qoftë sa do i keqë që është. Hasani tha se fajtorë për këtë janë qeverisja e kaluar e cila kishte marrë vendimin që shkollat të ndërtojnë në atë pjesë të qytetit, ndonë se ishte e ditu që lumi Sitnica paraqet problem të përhershëm. Ai premton që problemi i mbushjes së oborit të shkollës me ujin e lumit do të zgjidhet. Kemi ndonë jetet për me kry rrethojen e cila këtë vit do të bëhet në atë shkollë. Dhe më thonë, këtë vit do të ndërtojt rrethoja, e cila sa dhe pak do të ndal pjesën e ujit dhe besojmë se nuk do të ketë vërshime të asoj shkollë dhe në mos sa ka tani. Sa mjetë e keni ndalë për këtë projekt? Aqë sa është para mosa, mjetët janë të mjaftushme për ndërtimin e rrethojës në atë shkollë. I kontaktuar me telefon, shefi i grupit parlamentar të PDK-s në Asamblinë Komunale të Lipjanit, Florent Hoxha, tha se ai vend ka qenë i caktuar për ndërtimin e shkollës edhe me planet urbanistike të viteve të 70-ta. Sipas tij, qeverisja e tanishme e Lipjanit duhet të gjejë zgjidhje për rregullimin e shtratit të lumit dhe jo të akuzojë pa pasur argumente. Ai vend ka qenë i caktuar për shkollë qysh në vitet e 70-ta me planet urbanistike. Dhe qeverisja tanishme në vend se të gjejë zgjidhje për rregullimin e shtratit të lumit, ata po mundohen të gjejnë arsye. Ndryshe, për ndërtimin e kësaj shkolle janë investuar mbi 1 milion euro nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Mësimi për herë të parë në këtë shkollë ka filluar me 1 shtator të vitit 2009.